Në erin e Krishtit vëllezër, do lexojmë kapitulli 21 në Ungjillin sipas Gjonit. Sot na jep Perëndia një rast që të ndryshojmë çdo gjë në shtëpinë tonë, në familjen tonë, në jetën tonë, në zemrën tonë dhe në kishën e tij. Pas këtyre gjërave, Jezusi i u shfaq përsëri disciplëve pranë detit të Tiberiadës dhe u shfaq në këtë mënyrë. Simon Pietri, Thomai, i quajtur Binjaku, Natanaeli nga Kana e Galilesë, të bitë e Zebedeu dhe dy të tjerë nga disciplët e tij ishin bashkë. Simon Pietri u tha atyre: "Po shkoj të peshkoj." Ata i thanë: "Po vim edhe ne me ty." Dolën dhe hipën me njëherë në barkë, por atë natë nuk zun asgjë. Në mëjes herët, Jezusi ndenjë te bregu, me gjitha të disciplët nuk e kuptuan se ishte Jezusi. Dhe Jezusi u tha atyre: "O djema, a keni ndonjë gjë për të ngrën?" Ata ju përgjigjen: "Jo." Dhe ai u tha atyre: "Hidhni rrjetën në anën e djathtë të barkës dhe do të gjeni." E hodhën pra dhe smundën më të tërheqin nga shumica e peshqve. Atëherë dishepullit të cilin Jezusi e donte, i tha Pietrit: "Është Zoti." Simon Pietri, kur dëgjoi se ishte Zoti, u mbështol me robë, sepse ishte i zhveshur, dhe u hodh në det. Dishepujt e tjerë për kundrazi shkuan në bark, sepse nuk ishin shumë larg nga toka, vetëm 200 kubit, duke tërhequr rrjetën plot me pesh. Mbasi dolën në tokë, panë një zjarë me prush dhe mbi të pesh dhe bukë. Jezusi u tha atyre: "Sillni këtu disa nga peshqit që zut tani." Simon Pietri hipi përsëri në bark dhe nxori në tokë rrjetën plot me pesh të mëdhenj, 153, dhe me gjithë se ishin aq shumë, rrjeta nuk u shqyë. Jezusi u tha atyre: "E janë i të hani mëngjes." Por asnjë nga disciplët, më falni, nuk guxonte ta pyeste kush je, duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukën dhe u dha atyre, po kështu dhe peshkun. Kjo ishte e treta herë që Jezusi u shfaq disciplëve të vet, mbasi ishte rinjallur së vdekuri. Mbasi kishin ngrënë, Jezusi tha Simon Pietrit: "Simon nga Jona, a më do ti mua më shumë se këta?" Ju përgjigj: "Po, Zot, ti e di se unë të dua." Jezusi tha: "Kulloti qengjat e mi." Përsëri e pyeti për të dytën herë: "Simon, Jona, a më do ti mua?" Ju përgjigj: "Po, Zot, ti e di se unë të dua." Jezusi tha: "Ki kujdes për delet e mia." E pyeti për të tretën herë: "Simon, Jona, a më do ti mua?" Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë: "A më do ti mua?" Dhe ju përgjigj: "Zot, ti di çdo gjë. Ti di se unë të dua." Jezusi tha: "Kulloti delet e mia. Në të vërtet po të them se kur ishe i ri e ngjeshe vetveten dhe shkoje ku të doje, por kur të jesh plak do të shtrish duart dhe dikush tjetër do të ngjesh e do të çojë atje ku ti nuk do të doje." I tha këto fjalë për të bërë të ditur se me vdekje ai do të përvlefdonte Perëndin. Dhe si i tha këto, i tha: "Ndiqmë." Dhe Pietri u kthye: "Më falni." Dhe pa se po e ndiqte dishepullin të cilit Jezusi e donte, ai që gjatë darkës ishte mbështetur mbi krahërorin e Jezusit dhe i kishte pyetur: "Zot, kush është ai që po traton?" Kur Pietri e pa, i tha Jezusit: "Zot, dhe me të çdo të bëhet." Jezusi përgjigj: "Nëse dua që ai të mbetet derisa të vi unë, ç'të duhet, ti ndiq." Atëherë u hap zëri midis vëllezërve se ai dishepull nuk do të vdiste. Por Jezusi nuk i kishte thënë Pietrit se ai nuk do të vdiste, por nëse unë dua që ky të mbetet derisa të vi unë, ç'të duhet. Ky është dishepulli që të dëshmon për këto gjëra dhe që ka shkruar këto gjëra, dhe ne dim se dëshmia e tij është e vërtetë. Ja dhe shumë gjëra të tjera që i bëri Jezusi, të cilat po shkruheshin një nga një, unë mendoj se nuk do të mjaftonte mbar bota që ti nxinte librat që do të mund të shkruheshin. Amin.
këto pak, do me thënë, gjëra që bëri Jezu Krishti, këto pak gjëra shkrojti Jezu Krishti që të beson njerëzit se Jezu Krishti është biri i Perëndisë së gjallë dhe duke besuar të kenë jetë në emrin e tij. Brenda pra nga Ungjilli i Krishtit, Perëndia na shfaq jo vetëm vullnetin e tij, do të thonë Perëndis, por edhe të pëlqyer tek ai, të mirë tek ai. Pak ditë të fundit, pak orë para se të ikte Jezu Krishti në qiell, Perëndia do u japi mësimin më të rëndësishëm nxënësve të tij. Te kush nxënës? Te ata nxënës të cilët nuk mund të them që ishin komplet në një shëndet të përkryer frymor, në mënyrë të veçantë tek Pietri, i cili e bëri dhe të parin të apostujve, por mundet ta bëri për të ardhmen e apostujve. Sot, tani që lexojmë, është më i keq i apostujve në këtë vend ku lexojmë tani, por duhet do që ta shndërroj tani, ta kthej nga ajo rrugë që kam. Mjafton pak kohë që të kthehet, do të thënë, më i keq i apostujve të kthehet në apostulli i parë i gjithë apostujve. Ndërsa po rrinte, siç e kishte urdhëruar Zoti Perëndia, të shkonin në Galile, po ndërtonte në Tiberi, po qëndronte në Tiberiad bashkë me nxënësit e tjerë. 8 veta ishin këtu, dhe brenda në zemrën e tij hyri ungjit diçka pa pyetur nëse Perëndia e donte këtë mendim që kishte, dhe pa menduar dhe pa u lutur, do me thënë, pa e pyetur këtë gjë, pa e analizuar këtë gjë, shpre mendimin e tij tek 7 vëllezërit e tjerë, apostujt e tjerë, dhe u thotë: unë po shkoj të peshkoj. Nuk u thotë: hajde shkojmë të peshkojmë, po u thotë që unë po shkoj të peshkoj. Ishte e mjaftueshme kjo që të ngrisin të gjithë këtë 7 të tjerë dhe të gjenden dhe ata në mënyrë të veçantë të zgjedhurit, njerëz të zgjedhur të Perëndis, të gjenden në një veprimtari që nuk do kishte asnjë lloj përfundimi. Shkuan me njëherë pa u menduar, u ngjitën në anije direkt në atë natë, me njëherë nuk menduan, nuk e analizuan çështjen, e gjithë natën përpishin të peshkonin, por sepse ishte një vendim veprimtari, do më thënë, nga ana njerëzore e tyre, nuk dolën në një natë që ishte, do më thënë, një deti ishte i keq, po shkuan në një natë që ishte e përshtatshme për të peshkuar. Gjëra, sukseset dhe përfundimet dhe frytet nuk varen nga përvoja jon dhe nga njohuria jon, as nga mundësia jon, as nga pasuria jon. Kishte një anije të madhe Pietri, shumë të mirë, të bukur. Do me thënë, ishte krejt e pamend kjo, që është diçka e pa e shpjegueshme, do me thënë që vajtëm për peshk kaq veta dhe nuk kapën asë një. Mund mos kapnin shumë peshk, po mos kapin, nuk ka mundësi që të vej peshkatari të peshkoj dhe mos kapi asë një peshk. Një ose dy peshk do i kap. Aty vajti një pim njërë për të peshkuar dhe i kapi dy peshk. Kurse këta nuk kapën asë një peshk, ishin 8 veta dhe ishin peshkatarë. Dhe kjo është urdërimi i Perëndis, ikën peshqit, dhe urdër Zotit të ikni peshqit dhe mos të kapte ania e Pietrit asë një peshk. Ishte një dështimi për kryer. Jo, kjo është një stërvitje dhe një mësim për ta që u jep Perëndia. Tër natëm përpishin të kapnin me rrjeta pesh, që ishin peshkatar me përvoj, me gjitha ato veglat që duhen për të kapur peshin, dhe nuk kapën asë edhe një peshk. Një mrekulli e madhe kjo, vlezër. Është një gjendje shumë e tmerrshme. Asë një peshk mos të kapnin, dhe nuk kapën as edhe një peshk. Lavdi Perëndis.
ishte një herë një vëlla që luante lojra, që janë këto lojra fati. Dhe kur besoi, tha unë do luaj prap tani edhe do kap do fitoj. Dhe bëri agjërim se kishte nevojë për lek, u lut, bëri agjërim dhe u lut Zotit dhe vajti e plotson atë letrën atje ku luan dhe e çon atje. Dhe kapi 13, do më thënë 13 çfarë? As një 13, do më thënë. Nuk bëhet kjo. S'kapi as një nga këto 13. As një nuk kape. I trembur tha, as ka pas një, thot. Bëhet im, tha mua i tashu. Po që të duash ti mos të kapësh, nuk bëhet. Një do të kapësh. Aq më tepër mos të kapësh as një peshk. Këtu të dashur vëllezër, të bëjmë kujdes diçka. Kur shikon një dështim të përkryer, mos u mërzit për këtë, por prit që të takoj Krishti, diçka doj të mësoj, diçka doj të thot që se ke kuptuar, një diçka shumë të rëndësishme. Mrekullia që është negative, do më thënë është më rëndësishme për tyja, sepse ka në vazhdim mësimin tëndë. Asë një peshkë nuk kapën, ka që veta, dhe ndërsa po i afroheshin në buzës detit, të mërzitur, të çuditur kështu, mundet. I priste Zoti në buzët e detit, sa perëndi të mirë që kemi. Na pret Zoti përballë, do të thënë buzët e detit, atje ku vemi që të dalim, do jemi në daljet dhe ju thërret. Nuk e njihni këta, se ishte i ringjallur ky na kur kishte vdekur, që ishte kryqëzuar. Duhet të mësojnë në radhë të parë, pastaj do ta njohin. A më vonë do të flasi gojë më gojë, në mënyrë veçante, personale, por duhet të mësojnë në radhë parë. Dhe po qeshja kur po e lexoja këtë. Dhe ju thot atyre, u tha atyre, o djema, a keni ndonjë gjë për të ngrënë? Nuk keni ndonjë gjë që të pjekim këtu. Dhe tani më falë o Zot, po tallesh me ta, domethënë. Falem o Zot, po them këto gjëra. Tallesh me dështimin e tyre, me zotësinë e tyre që kishin si peshkatar. Sa i mirësh Zoti, a do Krishtin vëlla? Unë e dua shumë, çfarë do të them? Nuk e di nëse e dua, por kështu kujtoj, por do shikoj më poshtë. Mos keni ndonjë gjë për të ngrënë? I thanë ata, s'kemi asgjë për të ngrënë. Ju tha atyre, asnjë nuk keni, e? Dhe ju tha atyre, ja i hidhni rrjetat tani në kratë djath të anijes. Nuk e dini se ishte Krishti ky, akoma s'po e njihnin. Dhe diçka po nuhasnin, do të thënë, po kuptonin. Ua kishte thënë, dikur i kishte thënë Pietrit që çoj anije në thellësi, thotë o Zot, tani në mes ditës unë të natën kam vajt për të kapesh, nuk ka pas një, por do ta çoj tani mes ditës, por me që po më thua ti në bazë të fjalës tënde unë do t'i hedh rrjetat. Mos të shumë herë Krishti na flet me njerëz që janë nuk i njohin fare, por veshët tan duhet të jenë të gatshëm, të pastë, të kuptojmë çfarë na flasin. Dhe menjëherë këta që bënë hodhën rjetat kratë djatë të anijes, në mëngjes, në të gdhirë, dhe umbush rjeta plot me peshë. Dhe gjoni, bëni kujdes tani, nxënësi i dashurisë, quhet gjoni, është i pari e kuptoi këtë, e kuptoi e njofi i pari Krishtin, që po thoshte këto gjëra, a e që do që ka dashuri për Zotin, a e që do Krishtin shumë, edhe atë që Krishti e do shumë, më tepër, atë do ndem shumë Krishti, gjonin. Ai të cilin ka lidhje në mënyrë të veçantë dashurie me Perëndin, me Krishtin. Tham sot që Krishti na shpërfytyroi të na japë një lidhje të veçantë dashurie të kemi me të, jo siç kishim deri tani, por një lidhje të veçantë dashurie. Është ai që binde në prërin e Krishtit, gjoni, ishte më i vogli dhe më i parëndësishëm. Nuk ishte në një burr i madh, më siç ishte Pietri. Ishte i madh, ai ishte fëmijë i vogël, por kishte zbules dhe i thot Pietrit, Zoti është Pietër. Dhe Pietri që nuk e njohi akoma, duke dëgjuar që është Zoti, veshi rrobën se ishte lakuriq dhe u hodh me njërin det dhe vajti takon te Zoti. Ky është zelli që duhet kemi dhe ky është gëzimi që duhet kemi në kish. Është Zoti, do vete direkt ta takoj. Nuk donte anien më ose atë, jo, do idhem në ujë me kokë
dhe do vetë takoj Krishtin. Me këtë punon Zoti, me njerëz të tillë punon Zoti, atë do Perëndia që u kënaqem kur u gëzova kur më thanë do vemi të vizitojmë shtëpinë e Zotit. U mbush zemra ime me gëzim. U mbush me dashuri të madhe për Zotin dhe u hodh në det që ne takonte Zotin mbus detit. Dhe nëzënsit e tjerë, hynë në anije që pëndit, atëherë ato anije të mëdha, kanë dhe një varkë të vogël që dalin jashtë. Sepse nuk ishin shumë largë nga toka, mund ishte 20-50 metra më brënda, dhe po tërhiqnin arrjetën që ishte mbushë me peshë. Dhe ndërsa po i afroshin tokës, pan një zjarë me prush dhe mbi të peshë që po pishin edhe bukë. Pak bukë edhe një peshk. Këtë pa. Ishin ushqimi gatshëm, do më thënë. Pak bukë dhe një peshk. Një peshk që ishte mbi zjarë, që kishte ndezur Zoti, dhe bukë. Dhe Jezu Krishti po rrinte dhe po e përgatiste këtë ushqim për nxënësit e tij. Ku e gjeti peshkun? Zoti nuk na thotë këtë. Fjala e Zotit. Bukën ku e gjeti, nuk na tregon. I kishte prur me ai me vete. Si nana njerëzore që mendoi, i ka prur me vete sepse e dinte se çfarë do bënte, sepse Krishti i di të gjitha dhe i ka të gjitha të gatshme për neve që të bëj veprën e tij. Ka në dorën e tij, ka në dorën e tij të Zotit atë që ke nevojë, bukën dhe peshkun, atë që duhet të mësoj, i ka në dorën e tij. Dhe ndërsa po rrinte ti priste nxënësit, po i piqte atje. U thot atyre, më sillni nga ato peshq që në ata peshq që zut, më sillni këtu. E ngjitet Pietri tek ania e tërheq rrjetën me peshq mbrapa, që ishin 153 peshq, ishin aq shumë sa që edhe rrjeta nuk po shqyesh, domethënë të grisësh. Është shumë e mrekullueshme. Dhe më thëmë mësimi që jep Zoti. A e disa rrjeta janë shqyrë nga këta peshkatarët, kur vem peshkojnë, sepse gjithë ditën, sepse rrjeta të grisen, edhe pa qenë plot. Kurse atë që jep Krishti, nuk humbet kur, vlezër. Nuk humbet. Kur t'i jap diçka Krishti, nuk do t'a humbasësh kur. A i është që meret me këtë punë që ta kesh në dorë, nuk kishin peshë, që i kishin kapur vetë, po ishin peshë që i kishte dhenë Zoti që të kapnin. Dhe thot Zoti, hajdeni që të hani tani. Ishin 8 veta. Asin nga nëzësit nuk u zonde të viziton dhe të thoshtë, ti thoshtë kush je ti, sepse dinin që ishte Krishti. Dhe me pak buk dhe pak peshk, u shqen 8 veta. Nuk se qudis me kjo, se kemi parë dhe këtë, duke ndarë bukën, dhe buka nuk mbaronte. E ndante peshi dhe peshi nuk mbaroni. Ishin 4.000 veta kur u shqeu më përpara. Kurse këtu ishin 8 veta. Sa ishin familje? 5 veta ini. Nuk mundet të Zotit të u shqej 5 veta? Çfar nuk mundet të bëj, Krishti? Tani është afër dhe nuk shkuan ata të Krishti. Për këtë gëzojmë Krishtim. Por Krishti shkoj të nëzënsit e ti dhe pre tani përgjigjen e tyre, se si do përgjigjen. Tani pret se do jenë nxënësa të mirë këta, do jenë të sëmur, do jenë të sëmur të mirë që ti bëj mirë, ti bëj të shëndetshëm, ti shëroj, do më thënë, ti bëj shërbëtor të ti, do përgjigjen në mënyrë të sakt, dhe në mënyrë të veçantë Pietri, që ishte shkaku i së keqes që u bë. Dhe ndërsa hëngrën, basi hëngrën, kthehet Zoti dhe i drejtohet Pietrit. Mësimi më i mirë që është dëgjuar nga mësusi që i drejtohet njeriu. Simon Pietër, më do mua, Simon Jona, më do mua më tepër nga këto. Para afër vetes ti kishte anien, kishte peshqit që tërën atë kishte ngel pa gjumë, po s'kishte ka pas një. Tani ja dhuroti Zoti 153 peshë. Meri, ti dhuroj. Nëjtë tërën atën pa gjumë, për këta peshë,
për këta peshë morën edhe këta të tjerët me vete dhe vajtët u mundua të rënatën për të peshkuar. I merë një këta peshë, unë aja, por më do mu ati më shumë se këta peshë. Kjo ka rëndësi. Më do. E do vllaim Zotin më shumë nga gjitha ato gjëra që ti kërkon të kesh në shtëpinë tënde. Do t'i dhuroj Zoti të gjitha. Ti e do më shumë nga gjitha këto që ke në shtëpi. Dhe Pietri i tha, ti di zemrën time që unë të dua. E thot një gjithë mrekullueshme, më do, qofse më do, kullot qengjat e mi. Kështu do të regosh dashurinë tënde tek mua. Në qofse ushqen qengjat e mi. Kështu do më duash. Kështu do kuptoj që më do. Nuk kuptoj duke më thënë të dua, o Zot. Kuptoj duke kullotur delet e mia të uritura. Duke bërë flijim të mundohesh, jo për delet, jo për peshqit e tu, po për jo për anijet e tua, por për delet e mia, për veprën time. Jo për dëshirat e tua dhe për lavdin tënde, për apostullimin tim. Kështu të regohet që më do Pjetër, e kuptove këtë? Nuk e kuptoj mirë si duket sepse i bën pyetjen për s'dyti herë. Simoni u na, a më do mua? A më do ti mua? Zemra e Pjetrit është e mbushur me dashuri dhe i rritet akoma dashuria. A e di të pyesi Zoti ty a më do? Më dashuron, domethënë. Ja i pyete gruan tënde i thuaj më dashuron, më do. Çfarë do të thotë? Dhe si tregohet kjo që të do? I fëmijët i mban mirë, i rrit mirë fëmijët, sillet mirë me fëmijët, mundohet për fëmijët. Këtë thot Krishti. Njeriu i cili nuk ka vepër, i cili nuk përpiqet për provat, për delet e Krishtit, nuk është kurrë i lumtur, po do vdesi në atë vujtjet e tia. E kuptoni këtë? A i njeri i cili nuk punon dhe nuk përpiqet dhe nuk i shërben deleve të kullotës së Zotit, nuk do të shikoj ditën e bardh, ditë të bardh në jetën e tij. Ta kuptojmë sot këtë, që të shkojmë të na shndërrojë Zoti sot. Nuk mundesh që të bësh sherr dhe të sillesh keq dhe të jesh i lumtur. Pse? Pse duhet të kalosh në një vujtje e keqe që të mësosh dhe të ndryshosh rrugën që ke, të bësh i shëndetshëm dhe një trup i shëndetshëm, një pjesë e trupit, një pjesë e trupit të shëndetshëm, të trupit Krishtit. Jo si Pietri që shkoi për të peshkuar dhe mori dhe 7 tjerë me vete. U gëzuan ata kur ishin 7, ishin 8 dhe thanë do vemi në shtëpinë e Zotit. Unë nuk kam gëzim, nëse doni të vini në shtëpinë e Zotit, hajdeni, unë zvin vend tjetër. Po ja, nuk e di ti që do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Jo, nuk dua të di asgjë. E kuptove Pjetër? Më do mua Pjetër më shumë se këto. I thot Pjetri, Zot ti e di që unë të dua. Ai e di Zoti që Pjetra nuk e di, por tani do ta doj këtë jetutje. Qofse e donte, nuk do merrte 7 të tjerë me vete dhe të shkonin për të peshkuar. Tani do ta doj Zotin. Ti e di që unë të dua, o Zoti, thot Pjetër. Kulloti delet e mia. Kështu do kuptoj Krishti që e do dashurin tënde. Kullot delet e mia. E di zdo thot kullot të meres me delet e mia. Zoti është bariu im, thot Davidi, dhe nuk do të mungoj asin gjë. Zdo thot të jesh bari i deleve. Delet e mia dëgjojnë zërin tim dhe më ndjekin. Unë jam bariu i mirë, thot Zoti. Unë i dua delet e mia. Asnjë dele nuk do ikë nga mua. Nga mua, nga afërmeje. Pse? Sepse i dua. Dhe dashuria është fuqia. Është
është bash lidhja e përkryer, e përsosur brenda familje dhe në kishë. Ajo që do të bashkojë dhe do të lidhi në mënyrë të përsosur është dashuria, që do të forcojmë shumë. Dhe nuk del vetëm dashuria jote, por duhet që edhe tjetri të dojë tyja. Prandaj lutu për vllain tënd që të dojë edhe ai, sepse do Zoti të ndryshojë zemrën e tija, do që të përgjigjet në lutjen tënde. Nuk mundesh të thuash të dua Zot dhe unë jam indiferent për delet. Duhet dikush të merret me to, ti kullosi. Jo të ushqesh vetëm barkun tënd, por të ushqesh delet, ti ushqesh delet që ka nevojë për të ngrënë. Ti ushqesh me ëmbëlsinë tënde, me dashurinë tënde, duke u shërbyer ti me forcën tënde, me mundësinë tënde. Të shërbesh, të shkosh, të tregosh dashurinë tënde atij personi që nuk të do. E kuptove këtë pjetër? Më do, kulloti delet e mia. E për herë të tretë që ta kuptoj akoma më mirë, i bën pyetjen dhe i thot: Simon Jona, më do? A më do ti mua? Dhe Pietri u trishtua. Pse e pyeti për herë të tretë? Më thënë, nuk e kupton këtë që po e kuptoj. Ti nuk e kupton që duhet të shërohet mungesa e dashurisë drejt Zotit. Dashuria jonë tek Zoti nuk është një tip do më thënë e themi si nithja, si thonë, do më thënë si të betë shprejë, do më thënë. Duhet që ta kuptosh e ta thosh me gjithë zemër atë. Si thot Zoti që kur e kupton, isha i uritur dhe më dhatë për të ngrënë, isha i huaj dhe më strehuat, isha i sëmur dhe erdhe dhe më vizituat, thot Zoti. Dhe Zoti u thot, kur të pam që ishe i sëmur apo kishe për të ngrënë apo nevojtje për të pirë dhe për të ngrënë, nërsa këtë e bëre tek një nga vëllezërit tu që është i pa rëndësishëm, i vogël, dhe e bënte te mua. Më do, Pjetër, o Zot, ti e di që unë të dua. Tani e do që do më duash, e di që do më duash, pani, thot Zoti. I thot atia, kullot delet e mia. Dhe ndërsa përfundoi se si shprehet dashuria jonë, si shprehet dashuria jonë tek Krishti, në fytyrën e Krishtit, kështu shprehet dashuria jonë tek Krishti. Nuk mundet ta mërzitesh e thuash dua Krishtin. Nuk mundesh që ti kthesh kurrizin vllajt dhe thuash dua Krishtin. E thua gënjeshtër dhe bën gabim. Nuk mundesh mos ta duash vllajin tënd e të thuash që dua Krishtin. Bën gabim. Nuk mundesh të akuzosh vllajin tënd e të thuash që e dua Krishtin. Gabim bën. Nuk mundet të vi lumturia te këtyja. Brenda në do jesh në vendje dhe do vdekësh në vuajtjen tënde. E duam apo nuk e duam këtë? Këto janë Kjo është lumturia, është përfundimi i ndërhyrjes së Perëndisë. Dhe ndërhyn Perëndia kur neve e duam. Dhe vërtetot jo kur neve e duam dhe i shërbejmë atij dhe kullosim, jo i kullosim dele jo si kur kemi tonat ose si kur jo tu kemi pushtet mbi të. Nuk janë tonat delet, janë të Zotit. Vëllezërit nuk janë tonat, janë të Zotit vëllezërit tan. Janë dhe bëri hir ti et, ti janë vëllezërit e tu, po janë të Zotit vëllezër. Dhe ndërsa me të vërtet u mbush zemra e Pjetrit me dashuri nëpërmjet frymës dhe kuptoi Pjetri çdo të thotë e dua Krishtin, atëherë i thotë: "Hajde të them se çdo të thotë të flijohesh për ata që do." E gatshëm që të flijohesh për ta. Në të vërtet po të them, Pjetër, kur ishe i ri, ngjeshe veten tënde dhe shkoje ku të doje, por kur të jesh plak, do t'i shtrish duart në te dikush tjetër që do të ngjesh e do të çojë atje ku ti nuk do të doje. Dhe i tha këto fjalë për të bërë të ditur se me çfarë vdekje ai do të lavdëronte, do të përlëvdonte Perëndin.
Perëndinë e lavdëron me shërbesën e tij, me dashurinë e tij, por edhe me flijimin e tij. Dhe atëherë kur mbaroi, ngrihet Krishti dhe i thot: "Ti tani më ndiq mua. Tani mundesh që të më kthesh, të më ndjekësh. Tani nuk të tërheq më deti ose peshqit, tani ke shkëputur çdo lloj lidhje me anien, me detin, me peshqit, me botën. Tani do bësh shërbëtori im. Tani do ndjekësh vetëm mua." Dhe Pietri pa u ndyr, nuk u ndi e fa, nuk tha asnjë fjalë. Por do vesh të ndjek, do vesh deri në vdekje. Do vesh deri në vdekje. Nuk u ndi e fare, por tha: "Të dua, o Zot, dhe do të ndjek kudo që të më dhëgjësh." Amin, vëllezër. Kjo është dashuria, që të ndjekim Krishtin deri ku ai shkon, kudo që ai shkon, kudo që të udhëheq. Lere Krishtin të udhëheq atje ku do ai, e di ai ku të çon ty dhe se ku do shkoj. Nuk do të lëri, do ecë si para, nuk do të braktisi. Gjithmonë do jetë me ty, atë të duash, dhe kjo vërtetohet duke dashur vëllezërit e tu. Të duash burrin tënd, gruan tënde, fëmijët e tu, prindërit e tu, kushërinjt e tu, armiqt e tu, të afërmit e tu. Gjithë ata që të kanë bërë keq. Dhe tani nxënësi i dashurisë i gjoni që po e ndiqte na mbrapa, sa i mirë ishte, sepse do i shkon mbas Krishtit. Nuk i tha ajde Krishti, po shkonte vetë gjoni. Pse? Sepse e do gjoni Zotin shumë. Nuk do shkoj ku të doj vetë, po do shkoj ku të doj, ku të shkoj Zoti i ti. Aty ku jam unë do tjetë dhe shërptori im, dhe aji që më shërben mua, atë do nderoj ati. As gjithë tjetë nuk i tha gjonit Jezu Krishti. Dhe këthet Pietri e shikon gjonin dhe i thot: "Qa do bet me atë?" I thot, që vinë në baste e vetëm pa i thënë ti hajde me mua. Qfar do bet, qa si do vdesi aji? Mirun që e morave si do vdesi. Po kjo si do vdesi gjoni? Dhe i thot Zoti: "Që të duhet ty?" I thot Jezu Krishti: "Ti më ndihë mua. Që të duhet ty se si do punoj unë me gjonit? Që të duhet ty se qëfar do bëj unë me këtë? Që të duhet ty? Ti më ndihë mua." Amin, vlezër. Ti më ndihë mua. Por nuk i bën mirë gjërat, është dhe i vogël. Nuk i bën dhe këto gjëra, po unë i them këto gjëra. E donte shumë Krishti gjonin. Dhe dashuria e Krishtit e shtrëngon dhe gjonin. "Ti më ndihë mua," i thoshte Pietrit. Amin, vlezër. Sot do ndjekim Krishtin. Si? Duke treguar që e duam, duke i shërbyer vëllezërve. Amin.